Fituat një rinë pas unë kohësh, si ndjeni? Një sekund, një sekund. Shiko, unë... Për të mbushur mendjen se nuk ishim në një rrugë të drejtë. Por fakti që sot, me gjithë përpjekjet e kësaj reformës për drejtësi, për të arritur për të hequr nga sistemi drejtësisë edhe gjykatës të aftë edhe patriot, fatmirësisht që nuk ja ka arritur asaj gjendje për ta bërë atë, sot arritëm t'ju tregojmë sërish që jemi në rrugën e drejtë dhe kemi luftuar drejt. Ju faleminderit gjithëve dhe gjithë medias për mbështetjen deri më sot. UÇK! UÇK! UÇK!